Në mledhjen e 29 të këshillit të komunës së Kumanovës, është mbajtur mledhja e rregullt në ndërtesën organizative të mëhershme shoqërore politike për punën e mledhjes si ishte propozuar. Pyetja e këshilltarve, në vazhdim mund të ndiqni pyetjet e këshilltarve shqiptar propozuar kryetarit të këshillit komunal Maksim Dimitriovski dhe kryetarit të komunës Zoran Damjanovski. Desha një sqarim lidhe me nivelin e decentralizimit, kuptim të menaxhimit me objekte sportive, duke përfshin këtu edhe stadiumin e qytetit edhe salën sportive, se deri ku është niveli decentralizimit dhe a kanë kaluar apo ajo ende në nivel lokal të menaxhimit këto objekte sportive. Kjo pyetje dhe një grup pyetje është në segment rreth objekteve sportive për ashtrojë disa erdhe të një dhe kemi debatuar për atë. Në thot, me ndarjen e pronës, diku 96-97, një gjithë prona që ishte komunale dhe shtetërore, ishte dhënë pronë të Republikës Maqedonisë, dhe gjithë shka që ekziston në Republikën e Maqedonisë, është pronë RMS. Nga vitin 96, janë dhënë disa objekte, ato ishin objekte komuna, disa objekte tjera që historikisht janë të lidhur me punën e komunës, kurse gjithë të tjera, duke filluar që nga kjo ndërtesë ku punojmë objekte sportive, stadiumi, sala e sportit, gjuetoria, aeroporti Agjitepe, Sokolana, ishin RM, pronë e Republikës Maqedonisë, kurse gjatë asaj periude ishin në shfrytëzim të aktorëve aktiv në atë periudhë. Sala e sportit kishte menaxhimin e vetë, drejtorin. Në atë periudhë ishte udhëheqësin zhike për sallën e sportit, shtëpinë e kulturës, edhe mos të zgjas më shumë. Më të tje u shpall si shtëpitë kulturës, do me thonë, u kthyen vetë qeverisës lokale disa që u shpallën me interes nacional në betën pronë e Republikës Maqedonisë, që si që është gjendja me shtëpinë e kulturës dhe teatrin, biblioteka u kthyen nga terenet sportive në vitin 2002, në periudën e verës, më sakt, kontratat që janë bërë në muajin shtator të vitit 2002, vendimi i qeverisë është diçka më vetëm vendim qeverisë në marrë publike për ekonomizim me objekte sportive. Ka bërë marrëveshje me një grup caktuar qytetarëve dhe shoqata sportive për qira gjithësisht koncesionim në periudhë 20 vjeçare. Dhe ajo marrëveshje është funksion me klauzula në atë marrëveshje ku ka obligime bilaterale. Këto qira marrësit, koncesionerët kanë për detyrë që të mirë mbajt, investojnë një shumë caktuar të mjetet dhe kështë më radhë. Konkretisht do të kthejmë të sela e sportit, diçka e tillë ka ndodhur edhe me Sokollanën edhe me stadiumin e qytetit, por janë diku jemi në vitin 2012-13 të asaj kontratë dhe shohim si që është gjendja në objektet sportive. Nuk do të komentoj pasi që e keni të njohur gjithë ju dhe është turp për Kumanovën, por kemi obligim qeveris në vitin 2005 apo 2006 në duket, ku me vendim qeveris objektet sportive i ndahen komunave. Megjithatë, nuk zgjidhen kontratat e mëhershme dhe asnjë nga këto objekte sportive, pasi që vendimi i qeverisë nuk ka mundësi të implementohet, për arsye se kontrata e parë kishim 10 rabiseda së parë me koncesionerët, pastaj me agjencionin për ekonomizim e objekte sportive kështu më radh. Askush nga ato, si pari në shkruesi, qeveria nuk e ka ndërprer kontratën pasi që në atë marrëveshje ka klauzulë se prishja e një anshme e kontratës pason me dënim 500.000 euro
për salën e sportit, për ndë një vikë më pak, në më thanë kemi një situatë të moratoriumit, ata atje funksionojnë, ne kemi në ekonomizim, kjo është gjendja e njëjtë me këtë objekt, pasi që ne nuk mundemi dhe nuk kemi autoritet mbi objektin, edhe në fletë pronësi nëse hapni do të merë një përgjigje RM, Shfrytëzues, Komuna e Kumanovës. Unë disa herë jam përpjekur që të hyj para së gjithash në stadiumin e qytetit, salën e sportit për Sokollanën që është monument historik, por si pas asnjë akti unë nuk mund të bëj aty marveshje për të hyrë, pasi që marveshje e dytë nuk mund të jetë më e fortë se kontrata e parë që është në fuqi dhe nuk është të ndërprerë, e nuk mund të ndërpresë komuna pasi që nuk është nënshkruar, atë duhet ta prish me vendim qeveria, pasi që qeveria ka nënshkruar drejtori i agjencionit dhe shoqata e qytetarëve Partizan. Stadiumi i qytetit kishte Zvon Kojosevski, pastaj edhe FK Milanos. Për gjyëtorën është Zia Ismailin, pra Gjitepe është aty si quhet, Aeroklubi Done Bozhinov, Mio Sport Surgun për trenin e futbolit e kështu me radhë. Do të thotë, ne në këtë moment nuk mundemi të ndërmarim kurfar akti, as për sanim, as për mimbajtje, as për riparim, pasi që kemi objekte që janë të rinuara, si që është gjyëtorja. Stadioni qytetit është e rujnuar dhe është turp për qytetit, me gjithatë përgjigje për këtë pyetje nuk mund t'japim, pasi që ne nuk jemi në gjendje që të bëjmë kurfar intervenimi dhe nuk jemi në gjendje të bëjmë ndërmarrjen e atij objekti. Ka paralajmërime, Zotri Kërstevski ishte në një takim me kryeministrin para një viti, kur u hap një debat për akademitë sportive. Nëse ishte tema dhe Zotri Gruevski, kryeministri, para lajmëroi se në një kohë të shkurtër do të miratohet akt me cilin do të ndërpriten ato marrëveshje që janë jo funksionale, të dëmshme kështu me radhë, dhe do të jepen komunave që të ekonomizojnë me norma dhe kushte që do të zgjidhen ose me ligj, ose me ndonjë rregullore që do ta miratojë qeveria e kështu me radhë. Mjeshtër të kjo ende nuk ka ardhur, ka rase në Republikën e Maqedonisë, ku komunat në përmjet proceseve gjysore i kanë marrë prapë objektet sportive. Kjo është rasti me Prilepin, me palestrën e sportit që është ndërtuar nga kombinati Duhanit dhe nga me kontribut të vetë qytetarëve. Gjithashtu ka edhe në komunat tjera, mendoj se Manastiri kishte një punë të tillë, dhe tani Biljana gjithashtu është kthyer ohrit në salën e sportit të ndërtoj me vetë kontribut qytetarëve dhe pjesëmarrjet fabrikave FZC Iskra kështu me radhë. Megjithatë ende nuk kemi përgjigje komplete, konkrete, pasi që kurfar dokumentacioni për mënyrën e investimit e procesit investiv, diçka kishim pjesërisht, tërësisht nuk kemi në gjendje që ta dëshmojmë atë, dhe puna është në status quo. Për fat të keq, kjo është çështje shumë vitale që e parashtruhet së tricionon, pasi që ndoshta në ndonjë nga mbledhjet e ardhshme duhet të zhvillohet debat, të kërkojmë kërkesë dhe të filloj ky proces, pasi që deshëm apo nuk deshëm, shohim se objektet më të rëndësishme, ajo është Sokollana, palestra e sportit dhe stadiumi i qytetit, janë në një situatë të mjerueshme. Kishim një ndeshje ndërkombëtare në sport që është mjaft i rujnuar dhe i shkatruar, merret çdo ditë, neftojmë me panajire të vogla e ndërmarrje ndryshme tregtare, ndërtojnë magazë kështu me radhë, në atë mënyrë ata mbjetojnë vetëm për sa për të paguar të punësuarit, domethënë
Kjo është pyetja e gjuhur, një vizion real se si të procedojmë periudhën e ardhshme dhe mendoj se duhet të parashtrojmë pikën që këtu të nxjerrim një konkluzion dhe një kërkesë të rritë e qeveria Republikës së Maqedonisë e pastaj të pasojë edhe të shërbimet për të arritur të ndërprerje atyre kontratave. Lidhur me dashimin që ka ndodhur më fundit, desha të pyes kryetarin e komunës dhe shërbime të tjera profesionale të komunës se a ka mundësi që një herë për gjithmonë të rregullohet shtrati i dhunit edhe në kohë se është bëjmë. Cilët janë mundësi që të rregullohet që ne mos kemi probleme në këtë aspekt? Pyetja e parë është. Ja, që ne kam konferenci e zërpeqe, edhe me të zëti fola për vëshime të ashtë diçka. Të dhënat e mija janë se nga dje, pas dite, ke ishim dhjetra let paracitje, tani kam sinjal nga shërbimet, se 30 let paracitje, nuk kemi të dhëna nga më përbëja, pasi që nuk në është dërguar nga ta se vala ty ka të ne ishte i hapër sporteli 7 ditë dhe janë paracitur 30 flet paracitje, unë mendoj se për 7 ditë do të bëhet vlerësimi i 30 objekteve. Do të ndërtojmë komisione, do të formojmë komisione, fillojmë 2 komisione nga 15 për 7 ditë, nëse bëjnë 2 të 3 vlerësime në ditë, mendoj se kjo është diçka normale. Koha normale e pacientit duhet të përfundojmë mbledhjen e ardhshme mund të jetë pikë e rendit të ditës kur do të miratojmë programet. Dhe kjo nëse ka vend dhe mundësi, pasi që ata do të jenë mbledhjet do të përshtemi dhe raportin se i përket shifrave lisi ka filluar procedura e numrimit. Përshëndes të gjithë, kryetarin e komunës, këshilltarët, gazetarët, të gjithë të pranishmë. Unë e kisha dy pyetje të lloj. Njëra është se ka ankesa nga shumë qytetarë se në bazë planit urbanistik, shumica e rrugëve janë të parapame më të gjana se sa janë mundësi dhe për shkak të kësaj ata nuk kanë mundësi që t'i legalizojnë shtëpitë e tyre. A mund të ndërmerret diçka nga ana e komunës që të dire dhe më dhona në ndihmë të qytetarëve që të arrijë të bojnë legalizimin e shtëpive tyre. Se dim se kërëgjë e tim për vërgje janë të rapor disa rrugë aty në dhe 17 metre, a nuk ka për një farmonësia se shpjekimi nga të dy anë të rrugës. Kjo është pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë është se a mund një shkatë në ndërmerë komuna për këtë haos që ka rëshponë se për shokë tash kanë filluar dhe disa operatorë kablovik, të zgjasin kablat e tyre dhe Kumanova është bomb një qytet qesharak dhe banonën qes nuk po mëjmë me paramenduën se sa kabla dhe kush për ishën atë kabla edhe a mali tush kontrol apo evidencë se sa operatorë kablovik funksionojnë këtu apo kuna të teket mund të mëndoje kablën për Kumanova. Paramenduën. Znači ako ne platite po posljednjih godina djena, ne su... Edhe atë me vendim të këshillit ne obligohemi se në dokumentacionin e ardhshëm planifikues do të rregullohen këto shtëpi, do të vizatohen. Po në kontot atyre vendimet hapet një çështje tjetër. Dhe ajo është se kur do të bëjmë studimin e trafikut, zgjidhja e trafikut në planin general urbanistik që është bazë e vendosjes planit në urbanistik, nuk është planit në urbanistik vetëm përmbajtje, por këtu bën pjesë kanalizimi, ujësjellës, elektrifikimi dhe zgjidhja e trafikut, bulevardet, rrugët, rendit të parë, ditë kështë në radhë. Kemi, është një çështje serioze, që në rangon e ditë të tretë diku mund t'i përputhim, por në rangon e parë është problem pasi që ata edhe në të ardhmen do të pa tjetër të ekzistojnë si të dilla edhe në të ardhmen me planin general do të shkaktojnë problem në zgjidhjen
zide, në zide në qështje së trafikut. Këtu kemi qështje serioze që do të hapet gjatë miratimit të studimit të trafikut, djecësisht zidis së trafikut në qytet. Ne shikojmë maksimalisht që të jemi dhe të ruajmë interesin e qytetarve, ti përputhim në profile minimale që mundet të bëhet në momentin edhe në gjendin edhe në kemi të profiluar rrug 6 metra, në vendjarje kemi rrug 3 metra, rrethoja garaje, kështu me rrët, tani ne legalizojmë nesër, neve, si pas regulores për planifikum urbanistik duhet t'japim profile rrugës për 6 metre. Tani kemi problem tjetër. Tani jemi në një gjendje të rëndë financiare dhe nuk mund ashtu edhe në mënyrë intenzive të ndërtojmë, por do të vi periudha e lumtë për komanohen kur dikush do duhet të ndërtoj 20-50 rrugë në vit. Do të ketë problem se nuk do të nxjerrë leje pasi që profili adekuat i rrugës sipas ligjit të mërdatim, nëse nuk përputhet me PD nuk mund të bësh projekt, nëse nuk ke projekt e lejet janë elektronike, nuk e mundësi të zgjedhësh leje, nëse nuk ke leje nuk mund të shpallësh tender. Kjo është një kuti e madhe pandorës në planifikimin urbanistik. Unë kam shumë njerëz lumtur që në kohën time do të miratohen vendimet të tilla që gjenerata më pas do të kemi problem. Po, këto vendime i kemi miratuar ne, por ligji jep të drejt lek specialist dhe në atë mënyrë hapet një problematik shumë e rëndë në të ardhmen për miratim të planeve, plane gjenerale dhe planeve detale urbanistike mbi gjithë investimi arshëm pasi që edhe atë si Kumanova ka nevoj për infrastrukturë të re, për rrugë të reja, vetë mos them, ne kemi probleme renovimin e rrugëve ekzistuese pasi që ende nuk kemi. Unë fola me ministrin e transportit të lidhjeve që gjejmë mënyrën e mirëmbajtjes rrjedhse, është vetëm arnim e jo rekonstruim i rrugëve ekzistuese dhe këtu kemi problem për dhënien e lejeve. Ashtu që gjendemi në një rasomoniat të dëshirave, mundësive dhe armërisë së urbanizimit të qytetit. Kjo është një çështje që duhet diskutohet në nivel shumë të lartë. Njerëzit përgjegjës në transportet të lidhjeve ne nga bënjë vëllë e kretarët e komunës bëjmë diçka që ashtu si që bëhet në disa qytete, unë pasi që kemi qytetet vjetra në Evropë që zidhin në ndonjë mënyrë tjetër një qytet të tillë, pasi që ne nëse shkojmë si pas regulorëve planifikim hapësinor, ne do të vim në një situatë shumë të vështirë dhe nuk mund dalim nga kjo problem. Në përdo në kjo që është shumë e rëndësi. Unë, kjo është përgjigje për këtë, pasi që ne sigurisht mund të nxjerrim numrin të hapëve me shkrim se sa vendime kemi miratuar në këshillë për dedikime të tilla, por në rangun e parë shumë rrallë miratoj vendime të tilla, shumë rrallë, ndoshta edhe asnjëherë. Pasi që këtu hym në një problematikë tjetër. Kjo çështje e dytë është shumë pyetje e mirë që e parashtruat, një temë dhe dilemë që më mundon mua shumë kohë. Kjo hapësire uzurpuar prej 4-5 operatorëve kablovik e bëjnë një fotografi të gërditshme dhe e dëmtojnë. Nuk e di dëmtim si kjo është, por kiqe dhe shkak edhe shfrytëzimin e rrugëve, ndryshimit rrugor, pasi ato shfrytëzojnë disa aparate aty. Atë janë me rrymin e malë, me gjithatë si do që tjetë. Ka hargjime aty, unë bëj, po përgatis një strategji me bashkëpunëtorët e mi në bashkëveprim me këshilli, që të miratojmë vendim dhe ti obligojmë operatorët që në përqindje më të madhe ti vënë kablot, pasi që bëhen në optika tani ka mundësi për përqindje më të madhe të qytetit të përshkretis e regioneve dhe një pun të lejojme të forcem kumanova parkingin, pasi që ishte për një kohë ekonomizon me kandelabret, me ndryqimin rrugur, që gjithë operatorët për shfrytëzim
të kablove, të miratojmë një qmim orme që ka do t'i obligojmë operatorit kablovik që t'ken kompenzim adekuat. Kjo është një qështje që vazhdimisht parashtrohet të këne, mi dhate të gjithë ne realisht kemi një përfitim nga kablovikët, kemi programet të mira, kështë faktelën shqitzoj kablovik, televizion kablovik që ka një gjyqe të tjetë teme. Kështë në radhë, me gjitha të definitivisht, ne përpiqemi që dalim, përgatitemi që dalim e propozim para ju, që dëspari të obligojmë në 2-3-5 vite të arshme, të obligojmë me ata, spari du të me konsultime, që përgatitën të i vën kablot, e obligativisht pasi që dhe të kryqemi në katastrën në toksore dhe gjithë që shqitzojnë, dhe të kënë shpërblim për komunën, kënë të armen përëshjet, e do të kësaj se shfridzimi i kandelabreve do tjetë taksë që do tjetë anë të hyrave publike që do të forcojmë pak edhe kapacitetin këtë të emë shumë shpejt pas bugjetit do të parashtrohet dhe spari me operatorët kaplovik pas dhe propozimet do të vinë në këshilë në koordinim dhe atëri unë dëmë vetëm për të dëmtuar operatorët, por të obligojmë të japim mundësi që të bëjmë infrastrukturë të mirë optike. Kjo është qasja ime dhe shumë mirë është kjo që e hapëm pasi që shumë shpesh hapet mes nesh e asnjëherë publikisht nuk e kemi parashtruar e kemi biseduar në biseda interaktive mes nesh dhe është shumë rëndësi për cilën mendojmë. Kemi menduar para do kohën këtë e më falemderit kryetar për përgjigjet urdhëroni kolega, jeni të kënaqur me përgjigjen.